Shalom dhe mirë se erdhët në Vjafta Izrael, një shprehje që do të thotë duaje Izraelin. Ju ftojmë të qëndroni me ne për 30 minuta, ndërkohë që mësuesi ynë Dr. Baruk do të na mësojë nga Bibla. Dr. Baruk Korman në mësimin e tij kushton një vëmendje të veçantë gjuhëve origjinale dhe kontekstit kulturor të shkrimit të shenjtë. Dr. Baruk është lektori kryesor në Institutin Zera Abraham në Izrael. Megjithëse aty lënë do të jepen në hebraisht, Dr. Baruk e ka për kënaqësi ta ndjekë të ligjërat dhe në gjuhën shqipe. Le ta ndjekim. Në këtë studim do të bëjmë diçka të re. Jemi gati që të fillojmë kapitullin e 24 të Mateut. Dhe në këtë kapitull të 24, Mesia fillon të flasë rreth kohëve të fundit. Ditëve të fundit pra. Dhe duhet të kuptojmë se kjo është diçka që ka një domethënie të madhe. Sepse kohët e fundit flasim për një kalim tranzit. Një kalim nga kjo botë, pra nga mënyra se si ka ecur kjo botë në diçka ndryshe. Dhe kjo është themelimi i mbretërisë së Perëndisë. Kjo mbretëri duhet të ketë për ju rëndësi maksimale. A e mbani mend se çfarë bëri Mesia natën e fundit përpara se të kryqëzohej? Ai mblodhi dishepujt e tij dhe ngriti një lloj institucioni. Ai mori kupën pas darkës, tradicionalisht kjo kupë njihet si kupa e shpengimit. Dhe ai thot, kjo kupë është një beslidhje e re në gjakun tim. Jezus i flet për një beslidhje shpengimi. Ne e dim se këtë ai e bëri një natë përpara Pashkës judease, e cila, siç e dim, ka të bëjë me shpengimin. Por ajo Pashkë që ndodhi rreth 3500 vjet më parë, ishte një Pashkë fizike. Pra ishte thjesht një paradigmë ose model për diçka më të madhe që do të ndodhte. Dhe pikërisht kjo është ajo për të cilën ai po flet, se si do ta dorëzonte jetën e vet në cilësinë e qengjit të vërtet të Pashkës judease, dhe përmes gjakut, por jo gjakut të një qengji të zakonshëm, por të qengjit të Perëndisë, vetë birit të Perëndisë. Ky gjak do të përfshinte mbretërinë. Prandaj, kurdoherë që flasim për ditët e fundit, për kohët e fundit, duhet të kuptojmë se po flasim për një kalim nga kjo botë me gjithë dhimbjen, vuajtjen, smundjen, vdekjen, pra me të gjitha problemet e saj, në vetë mbretërinë e Perëndisë. Ku do të shijojmë drejtësinë e Perëndisë, paqen e Perëndisë, bekimet e Perëndisë dhe premtimet e Perëndisë, të gjithë ata që kanë përjetuar shpëtimin. Pra, atë shpëtim dhe shpengim që vjen përmes gjakut të vetë qengjit të Perëndisë, Mesias, Jeshua, që është Jezu Krishti. Tani, nxjerrni Biblën tuaj dhe le të shikojmë së bashku librin e Mateut, kapitullin 24. Unë e përmenda më herët se ky kapitull ka një domethënie të madhe dhe specifikisht ka lidhje me kohët e fundit. Ama duhet kemi kujdes të mos bëhemi si një pjesë e madhe e njerëzve që i dëgjojnë këtë temë, pra kohët e fundit, dhe nuk janë dhe aq të interesuar. Sepse thonë, unë jam besimtar tashmë dhe do të jem në mbretërinë e Perëndisë. Çdo gjë në fund do të dalë për mirë. Prandaj, çfarë ndryshimi ka? Këto gjëra janë përshtjelluese, të ngatruara dhe nuk janë të këndshme për veshje. Përkundrazi, mund të jenë goxha stresuese. Prandaj, unë nuk dua të fokusohemi aty. Por, ky lloj qëndrimi është qëndrim me marrësi dhe mosbindje. Pse? Sepse në mes të këtyre kohëve të vështira, të cilat po afrohen, ne jemi të thirrur të japim dëshmi. Jemi thirrur të jetojmë duke u bindur në atë mënyrë që manifeston besimin ton. Dhe në këto kohë të vështira që po vijnë, ne u zbulojmë të vërtetën të tjerëve duke qenë një dritë. Pra, i bëjmë të shohin se ai që është në ne është ndryshe nga ai që është në botë. Dhe kështu, bëhemi një burim zbulese që të tjerët të shohin të vërtetën dhe të përjetojnë të njëjtën shpëtim dhe të njëjtin shpengim të përjetshëm. Prandaj, to kohët e fundit, nëse jeni gati, nëse jeni lutur për të qenë gati, mund të jenë një nga kohët më fantastike për shërbes, për të ndikuar tek të tjerët me të vërtetën e Perëndisë, në mënyrë që ata mund të jenë marrësit e premtimeve të Perëndisë. Mos e injoroni apo neglizhoni mësimin biblik, zbulesën profetike që ka të bëjë me kohët e fundit. Prandaj, shikojeni përsëri me kujdes kapitullin 24. Do të shohim se shumë njerëz e quajnë këtë kapitull ligjërata e Ullirit, ose diskursi Olivet. Quhet e Ullirit për shkak se ashtu siç do të shohim, një pjesë të mirë të asaj që ndodhi në kapitullin 24 ka të bëjë me Mesian që ndodhet pikërisht në malin e Ullinjve. Dhe çfarë po bën ai aty? Dhe ai po jepte mësim, rrjedhimisht mori emrin ligjërata e Ullirit. Dhe ajo që ndodhi aty, unë besoj se ka një rëndësi të madhe për brezin ton. Ekzistojnë shenja, pra tregues profetik
që na thonë se po lëvizim më shpejt drejt kësaj kohe kalimi. Dhe ne duhet kuptojmë se kjo kohë kalimi është e rëndësishme për Perëndin. Dhe ajo që është e rëndësishme për të, duhet të jetë e rëndësishme edhe për ju. E përmenda më herët se Mesia, natën përpara se të tradhtohej dhe të kryqëzohej, i mblodhi dishepujt e tij dhe mori kupën, atë kupë shpengimi, kupën e tretë pas darkës, dhe pasi piu prej saj, tha diçka. Ai tha se nuk do të pinte më nga fruti i ardhis, që do të thotë verën, pra derisa thot ai, do të pi të re në mbretërinë e Perëndis. Tani vera në aspektin biblik është sinonimi i gëzimit të madh. Vera është ajo që shoqëronte festat. Dhe këtu ai po i referohet asaj gostie të madhe, atij banketit të dasmës së qengjit, ku tani për tani ai do të pres derisa kjo ngjarje e mbretërisë të ndodhë, ku edhe një herë do të jetë një kohë gëzimi dhe ngazëllimi i madh. Prandaj ai po pret. Ajo kohë është e rëndësishme. Prandaj nëse kemi mendjen e Mesias, nëse po i shihni gjërat nga pikpamja e tij, nga perspektiva e tij, atëherë mbretëria e Perëndis dhe ato ngjarje që do të sjellin mbretërinë, ne duhet të dimë se cilat janë, në mënyrë që të funksionojmë me besnikëri, për të bërë ato gjëra që japin atij kënaqësi, në mënyrë që kur të qëndrojmë përpara atij, ai të jetë tepër i kënaqur me ju dhe me mua për shkak se jemi sjell ashtu siç duhet në mes të kësaj kohe tranzitore. Kjo pra është thirrja jonë. Dhe për këtë arsye, Mesia do të na jap këtë zbulesë. Tani, përpara se të shkojmë tek vargu 1 i kapitullit të 24, duhet të mbajmë mend se me çfarë e mbyllëm javën e kaluar, dhe pikërisht me Mesian. Ai po shihte drejt qytetit të Jeruzalemit dhe ishte i pikëlluar në zemër. Ai po vajtonte për gjendjen e tij frymërore. Dhe çfarë tha ai? Ai tha: Jeruzalem, Jeruzalem, sa herë kam dashur t'i mbledh bijtë e tu, dhe ka për ta bërë këtë. Ky është një premtim profetik nga Perëndia. Por çfarë do të thotë të mbledh bijtë e tu? Ai do të sjellë përsëri popullin në tokën e vet. Dhe e dini çfarë? Ai po e bën atë tashmë. Ky ndryshim do të ndodhë. Por a e mbani mend se çfarë studiuam, se çfarë tha ai? Jeruzalem, Jeruzalem, sa herë kam dashur t'i mbledh bijtë e tu, siç i mbledh kloçka zogjtë e vet nën krah, por ju nuk deshët. Çfarë do të thotë kjo? Brenda Izraelit, në lidhje me Jeshuan, ekzistonte një frymë rebelimi, dhe diçka ka për të sjellë një ndryshim, sepse ai thotë, unë nuk do të vi. Dhe kjo thuhet në lidhje me rikthimin e tij për të mbledhur bijtë e Izraelit dhe për të themeluar atë mbretëri. Këtu ai po flet specifikisht në mënyrë unike hebrejve. Ai thotë, unë nuk do të vi përsëri derisa të thoni. Dhe pastaj citon nga Psalmi 118, ku thuhet: Baruk Habab Hashem Adonai. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Kjo është një thirrje që bëhet Mesias, një ftesë për të që ai të vi. Mirë po ata nuk ishin të interesuar tek ai herën e parë. Por në kohët e fundit, në atë ditë drejt fundit të javës së 70 të Danielit, Jeshua do të këllthas këtë fjalë. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Çfarë do ta sjellë këtë ndryshim? Është shumë e thjeshtë. Do të jetë ajo që zbuloi Jeremia. Tek Jeremia kapitulli 31 ai thotë: Do të vijë një kohë me të lashe, me mundime për Jakobin, për popullin hebre. Dhe kjo pra do të jetë ajo kohë e vështirë. Dhe me qëra fjala, në aspektin profetik dhe biblik, kjo do të jetë, dhe e them këtë i pikëlluar, do të jetë koha më e keqe për ndjekjes, siç thot edhe Danieli te kapitulli 12. Koha më e keqe e përsekutimit që prej kohës kur ekzistonte një komb Izraelit, e cila do të jetë më e keqe, nëse mund ta imagjinojmë, dhe në fakt nuk duam ta imagjinojmë, do të jetë më e keqe se Holokausti. Prandaj, duhet kuptojmë atë që do të ndodhë, në mënyrë që të ndajmë atë mesazh. Siç na urdhëron Pali te Romakëve, kapitulli 1, Judeut të parë dhe pastaj Grekut, që nënkupton të gjithë ata që nuk janë hebrej. Pali na tregon se për të qenë sakt nga ana biblike, ne duhet të vëmë theksin tek ngjarja e ungjillit së parë me popullin hebre, me qëllim që përmes besimit, po atij besimi që shpresoj të keni edhe ju, po ai besim do t'i nxjerrë ata nga kjo botë përpara asaj kohe ankthit të Jakobit, që do të shmangin të kohë të vuajtjeve të mëdha. Por në fund ne dim diçka. Ne dim se në fund Mesia do të jetë besnik për të shkaktuar ardhjen e mbretërisë së Perëndis. Por cilat janë ngjarjet që do të ndodhin për të sjellë themelimin e kësaj mbretërie? Kjo është pikërisht ajo që do të vështrojmë gjatë studimit tonë. Prandaj, le të fillojmë tek Mateu 24, vargu 1.
Lexojmë. Dhe Jezusi doli, u largua nga tempulli. Pra a ishte në tempull dhe doli. Vini re këtu se çfarë thot. Dhe dishepujt e tij ju afruan. Çfarë nën kupton? Që ata ju afruan për t'i treguar ndërtesat e tempullit. Duhet ta nënvizoj këtë shprehje të fundit, që thot ndërtesat e tempullit. Këtu nuk po flasim vetëm për tempullin, por gjithashtu edhe për ndërtesat të tjera. Po kujt po i referohet? Padyshim që Jeshua po fliste për ndërtesat e tjera që ishin në malin e tempullit. Jo thjesht vendi ku ndodhej vendi i shenjtë dhe vendi më i shenjtë, të cilat mendohen përgjithsisht si tempulli dhe obori, por gjithashtu edhe vendet e tjera në malin e tempullit. Aty ishte Sinedri, dhe Sinedri bashkë me strukturën formale të tempullit, si thuhet këtu, që dishepujt po ja tregonin këto gjëra. Ishte një kompleks shumë i bukur ndërtesash. Po vini re përgjigjen e Mesias. Le të shohim vargun 2. Por, në krahasim me ato që ata po i tregonin ose se çfarë po mendonin, Jeshua u thot: A nuk i shikoni të gjitha këto? Pra të gjitha këto ndërtesa, me çfarë janë të ndërtuara ato? Me gur. Dhe prandaj ai thot: A nuk i shikoni të gjitha këto? Në të vërtetë po i them se dhe përdor dy fjalë të ndryshme, por që do të thonë të dyja jo. Kjo nënkupton se ai po thekson diçka. Pra thot, asnjë gur, as edhe një. Ky është nënkuptim, pra ky mohim i dyfisht që ai përdor. Nuk do të mbetet asnjë gur mbi gur, as edhe një. Dhe përsëri përdor të njëjtin mohim të dyfisht për ta theksuar më tej, që nuk do të rënohet. Atëherë, çfarë po bën Jeshua në këtë varg? Ai po profetizon. Ai po thot dishepujve të tij se po i shikonin tani këto ndërtesa të bukura, këto ndërtesa që morën 40 vjet për të ndërtuar, ku gjithçka është në vendin e vet. Por ai po profetizon se të gjitha ato do të rënohen. Nuk do të mbetet asnjë gur mbi gur. Por për çfarë po profetizon? Ai po profetizon në lidhje me shkatërimin e tempullit të dytë që ndodhi në vitin 70 pas Krishtit. Ktu kemi një të dhënë të rëndësishme hermeneutike. Hermeneutika është ligji i interpretimit në mënyrën e duhur të Biblës. Prandaj, duhet të pyesim veten, cili ishte qëllimi i Jeshuas që po fliste për këtë ngjarje që do të ndodhte 40 vjet më vonë, pra shkatërimin e tempullit, shkatërimin e qytetit të Jeruzalemit dhe fillimin e luftës romakëve kundër hebrejve, e cila do të shkaktonte dëbimin më të gjatë dhe më të hidhur të popullit hebre? Po çfarë po thoshte? Ja mesazhi i tij. Në të njëjtën mënyrë që Jeshua ishte 100% i saktë, sepse profecia e tij u përmbush në mënyrë të përsosur, pikërisht siç e kishte thënë ai. Dhe arsyeja se pse kjo është e rëndësishme është kjo, që pas disa minutave ai do të fillojë në fakt të flasë me të vërtetën për kohët dhe ditët e fundit. Sot ekziston një mësim i rrem që qarkullon, që thotë se ajo për të cilën po flet Jeshua tek Mateu 24 ka të bëjë e gjitha me të kaluar. Por kjo është e rrem. Ky nuk është përfundimi që duhet të nxjerrim nga ky kapitull. Dhe kemi për të parë ndërsa studiojmë. Nuk mund të dalim në këtë konkluzion. Ai vetëm sa përmend shkurtimisht, pikërisht në këtë varg, atë që ndodhi rreth 1900 vjet më parë në vitin 70 pas Krishtit, pra shkatërimi i Jeruzalemit dhe të tempullit. Dhe ajo që ai po thot këtu është kjo: në të njëjtën mënyrë që do të dalë fjala ime dhe ashtu doli, në lidhje me faktin që nuk do të mbetet gur mbi gur, që do të rënohej, dhe me që jemi këtu, ju mund të vizitoni sot Jeruzalemin. Të shikoni në vendin që njihet si gërmimi i jugut në Jeruzalem, në qendrën Davidson, dhe mund të shihni ende këto gur që kanë qenë sipër në malin e tempullit dhe si janë rënuar. Pra mund të shihni ende edhe sot. Fjala e tij doli, duke përshkruar me saktësi atë që ndodhi dhe pas 40 vjetëve. Dhe e gjitha kjo është për të na dhënë një të dhënë hermeneutike, që fjala e tij të dalë po njësoj, edhe me ato që ai do të thotë në lidhje me kohët e fundit, duke qenë sakt me përsosmërinë në lidhje me ato që thot rreth kohëve të fundit. Pra ky është nënkuptimi i asaj që ai po flet në vargun 2. Ndërsa tani le të shohim vargun 3. Në këtë varg kemi një ndryshim vendodjeje. Dhe kjo na tregon se kurdoherë që kemi ndryshim të vendodjes, gjithashtu kemi një ndryshim të temës, ose asaj që ai dëshiron të theksojë me ato që do të thotë në vijim. Vini re ato që lexojmë në vargun 3. Por ai u ul, pra e ka fjalën për Jeshuan, kur ai ul në malin e ullinjve. Mos harroni, si shtam që ky është ligjërimi i ullirit. Ai ndodh në malin e ullinjve, dhe kjo na jep një të dhënë të kontekstit, sepse mali i ullinjve në kontekstin biblik dhe profetik lidhet me kohët e fundit. Për shembull, tek Zakaria kapitulli 14 lexojmë se si do të rikthehet Mesia
në fund të atyre 7 ditëve. Ai do të sjellë goditjen e fundit të zemërimit të Perëndis mbi botën. Kur ai, kujdes këtu, kur ai të çliroj popullin hebre, kur të luftoj për Izraelin dhe të sjellë fitoren, sepse Izraeli do të jetë tashmë në atë kohë të vështirë, të cilës i jemi referuar si koha e ankthit për Jakobin. Dhe Mesia do të vi. Edhe pse kjo do të jetë një kohë e hidhur për Izraelin, për popullin hebre, kur mësuan se 2/3 e atyre që do të jenë gjallë do të humbasin gjatë kohës së ankthit për Jakobin. 2/3 e popullit hebre, por ama 1/3 që do të jetë dëshmimtare asaj që premtoi Mesia. Dhe ku e premton këtë Mesia? Në librin e Veprave të Apostujve. Ai u tha dishepëve të tij, pikërisht në të njëjtin vend, në malin e ullinjve, se do të kthehej përsëri dhe do të rivendoste mbretërinë në Izrael. Dhe kur ai u ngrit lart, një engjëll erdhi për të folur dishepëve, duke u thënë se në po atë mënyrë që ai u ngrit lart nga mali i ullinjve, po ashtu edhe do të zbresë kur të kthehet, ashtu siç u ngrit lart në ajër. Po kështu do të kthehet nga ajri. Pra do të kthehet dhe çfarë do të ndodhë? Tek Zakaria 14, të cilën e përmenda më herët, na thuhet se kur këmba e tij të prek tokën në malin e ullinjve, pikërisht ky mali i ullinjve do të lëviz. Do të çahet dhe do të lëviz. Dhe kemi folur tashmë se si do të ndodhë lëvizja e këtij mali, e malit të ullinjve, dhe ndryshimin që do të sjellë, një ndryshim në këtë botë për mbretërinë. Prandaj, ishte pikërisht kjo arsyeja se pse ai ndodhet tek mali i ullinjve. Dhe përsëri vargu 3. Kur ai ul në malin e ullinjve, dishepujt e vet ju ofruan më një anë dhe i thanë: "Na thuaj." Dhe pastaj i parashtrojnë 3 pyetje shumë të rëndësishme që kërkonin përgjigje, dhe i thonë: "Na thuaj, kur do të ndodhin këto gjëra? Kur do të jetë shkatërrimi i Jeruzalemit?" Njësoj siç u shkatrua Jeruzalemi në vitin 70 pas Krishtit, po kështu në ditët e fundit do të ndodhë një luftë kundër Jeruzalemit. Prandaj ata e pyesnin: "Pra, së pari ku do të ndodhin këto gjëra? Dhe së dyti, cila është shenja e ardhjes sate?" Unë do ta nënvizoja fjalën ardhje, sepse aty është përdorur fjala greke perosia. Kjo fjalë ka kuptimin e ardhjes ose mbërritjes dhe mund të referohet dy gjërave. Nuk ka kuptim ose njërin ose tjetrën, por i përfshin të dyja gjërat. Mund t'i referohet ardhjes së tij ose shpresës së lumë, pikërisht atë që lexojmë tek Titi kapitulli 2 vargu 13, kur Mesia do të kthehet dhe do të mbledh besimtarët. Vetëm besimtarët hebrej dhe ata jo hebrej. Të gjithë besimtarët që besojnë tek mesazhi i Ungjillit. Dhe shkrimi është i qartë. Këtë ai do ta bëjë përpara se të fillojë zemërimi i Perëndis. Prandaj, fjala perosia mund t'i referohet rrëmbimit, shpresës së lume, dhe në të njëjtën kohë ka raste kur mund t'i referohet edhe ardhjes së dytë. Por duhet t'i kuptoni se rrëmbimi dhe ardhja e dytë nuk janë të njëjtat ngjarje. Kur ta studiojmë edhe më shumë kapitullin e 24, do të shohim se cili është ndryshimi mes tyre. Së pari, perosia e rrëmbimit, pra ardhja e rrëmbimit është për besimtarët, ndërsa ardhja e dytë është për Izraelin, për të sjellë çlirimin mbi Izraelin, dhe më lejoni t'ju jap edhe një varg tjetër. 1 Thesalonikasve kapitulli 3 vargu 13. Bashkë me ardhjen e dytë edhe shëntorët, pra unë dhe ju, do të vim gjithashtu me Mesian, duke u rikthyer në këtë botë, me qëllim që ashtu siç thuhet tek Zbulesa kapitulli 20, pra që ne mund të sundojmë dhe mbretërojmë bashkë me të gjatë kësaj mbretërie të mijëvjeçarit, pra mbretërisë së parë që ai do të vendosë kur të kthehet për ardhjen e tij të dytë. Do të shohim se Mateu 24 flet për të dyja këto ngjarje. Pra dishepujt donin të dinin shenjat e ardhjes së Jezusit dhe të mbarimit të botës, që është edhe pyetja e tretë që ata bëjnë. Tani, kjo fjala mbarim ka një rëndësi shumë të madhe. Kur ta shqyrtojmë dhe ta studiojmë më mirë, do të shohim se po flet për përfundimin e gjërave. Dhe kjo është pikërisht ajo që Mesia do të bëjë. Prandaj, ky koncept i mbarimit është tejet i rëndësishëm. Por me qëllim që të kuptojmë gjëra të tilla si rrëmbimi, ardhja e dytë apo pasja e perspektivës së dur për ditët e fundit, atëherë duhet të pyesim gjithmonë veten se cilit mbarim po i referohet ky apo ai varg. Kjo fjalë mbarim shfaqet disa herë edhe mund t'i referohet mbarimit të epokës së kishës, e cila do të ndodhë bashkë me rrëmbimin, ose mund t'i referohet mbarimit të kësaj bote, siç e njohim sot, dhe vendosjes së mbretërisë së Perëndis. Kemi për të parë se Mesia flet qartë. Ai do të flasë me saktësi, duke na zbuluar të vërtetën në lidhje me fundin, pra me fundin e besimtarëve në këtë botë, dhe gjithashtu me fundin e kësaj bote siç e njohim sot në gjendjen e saj normale. Në gjendjen e saj të natyrshme, pra të njollosur nga mëkati,
Pali thot se kjo botë po kërthet për shpengim. Ne do të shohim mbarimin e kësaj bote në gjendjet e asaj aktuale, dhe teksa përjeton shpengimin që është vendosja e mbretërisë së Perëndisë. Dhe një nga gjërat që do të shohim ndërsa vazhdojmë javën e ardhshme është që Jeshua, pra Jezu Krishti, do t'i paralajmërojë dishepujt, jo thjesht ata dishepuj që ishin me të, por veçanërisht, dhe dua që ta theksoj këtë, veçanërisht ata dishepuj që do të jenë gjallë gjatë asaj periudhe kohore të fundit të vitit. Përsëri, kjo fare mirë mund të nënkuptojë mua dhe ju. Ai do të na paralajmërojë vazhdimisht. Mos u mashtroni. Do të ketë shumë individ, profet të rrem, mësues të rrem, mesi të rrem, që do të shfaqen sikur janë besimtar. Ata do të flasin pozitivisht rreth Jeshuas, por nuk janë veç se instrumente të mashtrimit, duke sjell iluzion. Prandaj është kaq i rëndësishëm ky studim, dhe ne do ta shqyrtojmë me më shumë kujdes kapitullin e 24, për shkak të vërtetave të rëndësishme që ka brenda tij. Hallelujah. He's Emmanuel, God with us. Glory to God, peace on earth, goodwill to all men. Për mi shpresojmë që mesazhi i sotëm t'ju ketë ndihmuar për ta kuptuar më mirë këtë pjesë të shkrimit. Nëse jeni bekuar, ju inkurajojmë që ta ndani këtë program në rrjetet tuaja sociale dhe me miqtë dhe familjarët tuaj. Mos harroni të na ndiqni sërish javën e ardhshme në një program që do të na zbulojë pjesë të reja nga Shkrimi i Shenjtë, një program që do të na ndihmojë të kuptojmë mësimin në gjuhët origjinale dhe në kontekstin kulturor në të cilin janë shkruar. Deri javën e ardhshme, Zoti ju bekoft në emrin e Mesia Jeshuas, Jezusit, ndërsa ecni me të. Shalom nga Izraeli.